Hedhur nga dhjetori 90 në Partinë Demokratike, zonë. Ka ngel shumë. Gjithë brez dhjetorit 90 është 55 vjeç, është kulmin e tyre, por janë përbuzur dhe janë zhvan. Ku janë? Se dakord. Ja të them ku janë pra. Sepse politika ata që kanë drejtuar pra Luli nuk vjen nga ky brez. Dhe Luli mori këto gjithë përmendë unë që s'kan asnjë kontribut. Dhe ky është edhe fajsa Liberishës. Fajsa Liberishës. Që mori pa kontribut në pushtet në 2005 individ që s'kishin asnjë lidhje me qendresën opozitare të 97-2005. Ku janë këtu, ma janë një, ata janë mund. I dyti është Bislimi, i treti Ajeti, i katri, ku diun kejtë, përmenojnë që nëmra. Ta zëtë. Por problemi është që nuk ju kanë konvenuar elitë di marse, edhe të opozitës politike, që ti kene avrë sepse tek ne nuk hinkje do të që u thejsh Luli, që Luli ka në 2015, pa pedeja që ishe në gjimnaz, që 15 vjeqe kërë e Luli, që e zbukuru. E mori, Luli e sodisja 8 vjetë, ja piu, langën e ku diu dhe e lanë rrugët, pra. Me bërë dakord, po, fajn kushe ka, e ka Zodi Basha apo dikush tjetër? Gjithë ata të cilët i kanë ditur si që ka ditë Murrizi dhe kanë heshtur. Heshtje kanë thonë në vret kombe. Jo ma i subjekt politik brisht, post-komunist si Partia Demokratike. Tani heshtin apo s'ka zëra më fare në Partia Demokratike? Tani, vazhdojnë të heshtin apo nuk ka më zëra t'il? Ja, ja. Unë jam aty dhe nuk hesht. Jo, këte e dim. Për post me e, jo pos heshtë e s'manjen heqmur dhe unë paguj me qef kostën e qenit njëri lirë dhe as desha di fare se a mërziten apo jo me ndere lidrat që janë aty sot apo edhe Berisha që zgjedh nga janë tarë. Dhe Mundizi, po si është klima? Si është klima? A është tashmë opozita e fort? Qa do ndodhë në 2025-ën, se kjo është shumë rëndësishme? Pra, gjithë misioni opozitarë në këtë kohë që ka ngell, nuk është ma tolavia, erdhe pas erdhe gazi, erdhe pas erdhe gjekmarka, u bashku flamurin e gazi. Ju më s'ka, me emra, politika bëdhë me emra politika. Nëse ne ju shkojmë qyvetarëve shqiptarë me emra palaco për të qenë oferë dëtyruse, o s'gjithë palaco në temë 2025, o palaco dhe Ramos, nuk fitojmë kur. Emra është politika. Po që do bëjmë? Pra, si unë, aty ka shumë tjerë që flasit. Edhe unë uroj e shpresoj që tjetë e qartë në këtë muj korrik që do të përmyllet përfundimisht ato tre nene apo veshte që ka kjo e që në athoni reformë zjedhore. Të janë disa detajet, kodë e para, duhet jetë i qartë publikisht kryesia dhe leadershipi i Partisë Demokratike qoftë të Berisha të të thotë e duam apo se duam votë në diaspore. Jo të artikulojmë rrumullakisht. E duam? I minut, duhet të njoj të plotën, mos mi bjeri me detajet teknike të i bëjt që li bashi, jo Blyk Bashi. Blyk Bashi duhet të thotë ne kemi kusht pa negociuar votë në diaspore. Kur mos votofshin për ne, por është një drejtë më hurën 34 vita dhe ata e në qyvetarë shqiptarë, e kanë listën këtu, emrën listën e votimit, duhet votojnë. Ka sugjeruar Celi Bashi? Nuk ka me sugjerim duhet. E bëjmë këtë gjëzë, tha. Betej në gjdo dalje publike në kuvend, e duhet. Jo po se si do të bëjmë me elektronik, me Facebook, me lejt e taj teknike, e bënë Celi Bashi, jo Blyk Bashi. Listën e hapëra, thotë kushtetuta, jo më pak se 2/3 opozitat duhet hejt dorë fare me negociata me Damjani. Nuk ka pun fare. Janë të hapëra listat. Në moment që Murrizi ka këmgullë dhe e ka rëzuar hersin e Blyk Bashi dhe Gjiknurit, në kushtetuse, opozitat do të thotë, ne do respektojmë kushtetutën. Nëse kushtetuta thotë, jo më pak se 2/3 hapëra, ne nuk kemi asë një arsye për të mëllur atë 1/3. Sepse ne nuk kemi hajdut në listat e arshme që t'i ruem nga spaku. Rama mund t'a mëllë 1/3, sepse ka nga ata që shkojnë 2 herë në ditë ke spaku, shkojnë më shpesh spak, sa në parlamentë për në qeveri. Opozita nuk ka pse, duhet i ketë 100% të hapëra. Duhet bëj betej për në prishjen e zona zgjedhore që është në kotë. Mos në vërdalise me 12 zona zgjedhore, se me këto 12 zona, Rama merë 7 mandate të vjedhura. Tritan Qeho merë me 13.900 votën Gjirokastë, një mandat, Damjan Gjiknuri me 6.800 mandat. Pra duhet të tentoj drejt Shqipërisë i zonë zgjedhore, ose të dajnë 2-3 zona. Pra 3-4 pika ka për lejë detaje teknike. Me guptova. Nuk është teknikë, është në kryetari Partisë Demokratike.